Të dashur miq, përshëndetje, selam aleikum. Ja ku mjellë sonte së bashku me emisionin Drita e së Vërtetës, si që do të djelë tjetër duke filluar nga ora 20, për ndiqni këtë emision në përmjet valjeve të radio televizionit pendimi, në përmjet web faqes, aplikacionit dhe sigurisht platformës në IPTV në televizionet tuaja. Ja ku jemi edhe sonte si çdo herë tjetër duke sjellur për ju tema interesante. Dhe dashur miq, për këtë javë do vazhdojmë inshallah me temën vullnetarizmi. Se çfarë është vullnetarizmi, cilat janë metodat, rrugët, çështjet ndaj saj, është shumë e shumë të tjera. Për këtë temë kemi të ftuar pra Hoxh Fatmir Latifa, i cilit edhe i dëshiroj mirësadhe. Hoxh, mirësadhe. Mirë se ju gjeta i dashur qendrim. Faleminderit për ftesë. Më ndërqofshë, është faleminderit juve për përgjigjen e ftesës. Hoxh, kemi vullnetarizmin një temë, një cilësi që duhet ta kenë ndoshta çdo kush. Por a mund të na thoni paraprakisht çka është vullnetarizmi, çfarë thon dietaret për këtë? Bismillahirrahmanirrahim, i lutëm dhe i falenderohemi Allahut për mirësit dhe begatit e ti të panumërta, i cili në ka udhëzu dhe në ka drejtu dhe në ka lëtsu që tash jemi praktikisht edhe në prak të muajit shenjtë të Ramazan dhe i falenderohemi Allahut, pastaj edhe të njëtë në ku ju respektoj shumë për ftesën gjithsesi, por edhe për zgjedhjen e temës në fjalë, për shkak se muaj i shenjtë Ramazan, njeriu tash duhet të përgatitet për këtë muaj edhe nga ana vullnetare për të grumbulluar apo për të shtuar stokun e veprave të mira, të cilat burojnë nga një vullnetarizëm shumë i madh, i cili do të thotë është edhe asocion komplet me fitrën apo me natyrshmërinë e pastër të njerëzimit. Po, vullnetarizmi, njeriu është shpenzon të dhëzon, të nxjerr nga burime dhe resurset e tija të cilat ja ka dhuru Allahu të bareke u ta'ala, njerëzve pa ja kërku anën materiale atyre, por e bën për hirtë Allahut duke synu dhe targetu shpërblimin vetëm nga Allahu Dhul Gjelal. Shiqo sa bukur e thët Allahu në Kur'an, o kuli amelu feser Allahu amelekum wa rasuluhu wal mu'minun. Gjuhën Shqipe do më thonë dhe thuaj o Muhammed, punani se Allahu do të asheh punën tuaj, do të asheh pejgamberi dhe do të ashohin besimtarët. Këti ajeti i kanë dhonë komente djetartë prej të ndryshmeve. Prej komenteve më të interesante dhe mbreslënse që lidhët me temën të në fjalë, është Imamet Taberiu, njëri prej komentatorve më të spikatur të Kur'anit Kerim, a i thëtë, o ju njerëz, ju jeni mësun nga Zoti vullnetarisht, atëherë mësajani të tjerëve dituri që ju i përkesni apo i posedani gjithsesi vullnetarisht. Sepse derisa Zoti juve ju mësoj vullnetarisht, atër mësoni edhe ju ata tjertë, pro njerëz dhe tjertë, se gjithë se cili që ndrem ka nevoj për tjetërin, ka nevoj për idete ti, ka nevoj për kërahje, për mbështetje, për udhëzime, për mirësit të panumërta, sepse edhe ne sot të dituri dhe këto njohuri cilat sot ne i posedojmë, gjithsesi se neve na është mësu, edhe na kemi mësu, edhe na dikush na i ka sqaru, edhe dikush neve na i ka trasu rrugën drejt se ardhës qoftë në fusha të shkencore, apo qoftë edhe në lëmin ton të fesë islame. Është vullnetarizmi pra është një gatishmëri për të nxjerrë të gjitha mirësi dhe ato burimet cilat njeriu i ka si posedim edhe për të mirën e njerëzis për të kërku ndihmen e Allahot. Pa fje dyshimi, kjo është një pjesë e fesë tonë edhe është një akt adhurimi ndaj Zotit madhnushëm që ne përmjet veprave të mira që ne i bojmi në emrin të Allahot, në emrin e krijusit tonë për të arritë knatësin e ti, ne edhe e kemi adhurim. A ka knatësi ma e madhe, se sa njeriu me arrit knatësin e Zotit vetë në përmjet tyre veprave vullnetare. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin kutsi, thot Allahu Dhul Gjelal, nuk më është afru robi ma shumë me diçka, se sa duke i që në vend emanetet e ti, cilat janë farzët e ti, obligimet. E me një rani, pas këtyre farzëve, vije, domon, veprat vullnetare. Shumë i dënë Allahu prej njerëzve veprat vullnetare. Shikov lojdashur, përhapja e fejs islame është bo vullnetarisht.
pranimi i fejës islame është bo vullnetarisht. Ka fillu qysh në shtëpin e parë të davetit të Erkam ibnul Erkamit radiallahu ta'ala anhu, ku njerëzit janë mësu për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fshehtazi është bo tubimi, fshehtaz është për hap, mënyrë se njerëzit në atë ko kanë qenë të ngarkum nga sulmet e mushrikenve, të cilët e kanë pengu, e kanë stagnu, të thot për hapjen e dritës Allahut fejs islame, edhe njerëzit vullnetarisht e kanë pranu fejn islame. Për këtë arsye njerëzit kur të pranojnë fejn vullnetarisht, prej nga vjen ky, ka ko burimin ky vullnetarizm? Ky vullnetarizm e kanë nga bindjet, ashiqarë. Pra ndaj, të e shesë sot në përqendrat botërore, ka çmime, dhe më thonë, ndërkomtare për shërbimet caktume, qofshin shkencore, për të arriturat shkencore, lemin mjekësor, lemin për shembull kompjuterik, ingjenierik, lemi të ndryshme të fushave, ndryshme të jetës, e sheh që dohën çmime për këta vullnetarët. Ka vullnetar të paqes, ka vullnetar mjek pa kufi, ka vullnetar të ambientit. E kështu me radhë, të gjithë ta njerëz e bojnë këtë vepër madhështore për të arritë një kënaqësi të jashtëzakonshme e cila buron nga thellësia e zemrave tyre. Edhe ne si besimtar, edhe ne si musliman, nuk ka dykun që ekziston diçka që je pozitë më të veçantë se sa islami çështjes vullnetare. Sepse e sheti nëse e shfleton historikun jo vetëm të pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, por edhe pejgamberve të mëhershëm, e shet që vullnetarizmi ka qenë pjesë e pandashme e këtyre njerëzve, e davetit tyre, madje të gjithë pa asnjë përjashtim. Nëse bota i ka pas 124.000 pejgamber, të gjithë kanë thonë me një fjalë, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Shqipi bjen, popullit vet i kanë thonë, na për këtë vullnetarizëm, për këtë davet, për këtë thirrje, për këtë mision humanitar, për këtë mision, domethënë lidhjes së njerëzve me krijuesin e tyre, për ibadetin e tyre, për thirrjen tonë në të vërtetën, la nuridu minkum shukran wala wala. Domthonë, as nuk dojna për juve mirënjohje, as nuk dojna për juve pagesë, sepse na jemi vullnetar të Allahut në tokë, jemi argat e paqes në tokë. Këto kanë thonë të gjithë pejgamberët e Allahut. Kjo dëshmon qartazi. Madje edhe ata cilët nuk e besojnë fare misionin hyjnor apo fen e Allahut, apo nuk e besojnë Zotin hiç, është e mbjellur humanizmi në zemrat e tyre. Ka qendra të ndryshme humanitare, cilët njerëzit janë të kyçur edhe mënyrën më vullnetare të mos me kry shërbime të caktuara. Pra, me një fjali, e vullnetarizmi është pjesë e intuitës së qenjes njerëzore. E ka nevojë njeriu këtë ta bëj për hir të Zotit, për hir të krijuesit të tij, e sidomos motivacioni që njeriu ta bën për hir të Allahut, që të gjej kënaqësinë e Zotit në jetën e përjetësisë, është shumë mbreslënse në jetën e kësaj bote, sepse njeriu merr një motivacion shumë të madh se kur e din që Allahu ty po të përcjell, kur e din se ty Allahu të shpërblen, kur e din që Allahu te bareku teala e don këtë vepër kaq madhështore që ti je duke e bën për hir të Allahut, që njerëzve t'ja largosh urrejtjen, e t'ja zaventësosh me dashuri, që njerëzve t'ja largosh urinë, që njerëzve t'ja largosh bardhë e ndryshme të problemeve dhe gojleve, belave që ata sot i posedojnë, e ti mënyrë vullnetare e merr atë rrugë për të shkuar dhe për t'ju dalë lëndim, edhe nëse nuk i mundsi materialisht, se shpesh herë na kur i themi njerëzve është humane, asocion fjala humane pa drejtësi shpesh herë me të dhonat materiale. Jo vëlla, humane është njerëzve me u kallzu dhe të drejtën, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ad-dalu lil khairi ka fa'ilihi. Shqipi bjen, ai që ta kallzon rrugën ka është vepra e mirë, është sikur se ti që e vepron të njëjtën vepër. Domethënë vetëm i kallzu dikujt, ka është rrugdalja e një problemit, ka është udha. A ki para si thonë të na ati garibit apo ati jabanxhiut, është sikur se ti je duke e kryer një vepër të caktuar, ose ti t'ja mësosh një zanat dikujt, ose ti t'ja sqegosh një temë të caktuar dikujt, ose një doktrinë. Edhe kjo është vullnetarizëm, edhe këtu ka problem, edhe këtu ka mirësi edhe ka begati. Prandaj tash po na vije muaj i shenjtë Ramazan, edhe këtë virtyt të vullnetarizmit ne duhet ta praktikojmë, ta asociojmë tash edhe me agjerimin, jo vetëm të agjerojmë, domethënë rutinor,
por të njëjtën kohë ta stërmbushum ditën e agjerimit me gjëra vullnetare dhe vullnetarizmi të jetë pjesë e identitetit tonë. Me një fjali, unë du të treki vërejtjen, do më thonë, në nivel kombëtar, se ne shqiptarët nuk do duhej të jemi vullnetar vetëm kohë emergjente, por edhe në kohërat paqes që jemi sëtë, të jemi, do më thonë, më vullnetar, vullnetarizmi të jetë më objektiv, vullnetarizmi të jetë më aktual, vullnetarizmi të jetë më i praneshëm, më i prekshëm me ne. Kjo qasje dhe duhej të jetë më aktive, mënyrë që të shihen vepra tona vullnetare, do më thonë, të ketë akces përdiqmeria jun në vullnetarizm. Kjo është madhështore nëse ne e bëjmi për hirtë Allahut dhul gjelal. E po, ka ona, kjo po ndikon, ka herë dhe shpesher e vrin që njerëzit spori e kalkulujnë. A ka diçka materiale në këtë punë që e mbulon veprimtarinë time, a për ndryshe, edhe nëse punon, e punon sikur me gjysmendje, sikur me një dembeli që thotë na popullin jargonin popullor, mu që me tukë. A ki parasysh, e kja nuk do duhej me ekzistu. Pra ndaj, unë një ditë edhe në hydëve e kom cek, kërë ishtë atë qështja e kësoj te me rrëth të punuarit, me zel, me vullnet, që do duhej të buran nga vullnetarizmi, ka dalim një njëri cili qohët me nxez, edhe niset me shkun me punu, edhe niset me shkun pun. Nëse na, si popull, arrimi me ndryshu qasën të unë, kur dalim për shpije, për kuj në anisë, unë me ndoj produktivitetit, kom e qenë shumë ma efektiv. Me punë edhe me punu? Me punu, ja, nuk ka dalem. Një njeri cilë njësit me punu, është ma efektiv, edhe është ma, do më ka akces, suksesi ti, mëj madhën për dëshmerin e ti, se sa një njeri cilë është njësë me shkumë veç me nejtë në punë. Se njeri mundet me shku në punë, po mundet edhe me nejtë në punë. Mundet veç me llogarit, se u shku në klasë, edhe domon shpirti ti nuk është aty, po trupi ti. E tash, kjo më varët prej individit, e ne dëshirojmë ta ngritëm shkallën e vetëdijes tonë, që ta mbilëm këtë vullnetarizm në praktikën tonë. Po, hoq, a na tregon një mesatare mes dyjave, mes vullnetarizmit dhe punës që duhet pa tjetër materialis. Pse ka dikush që mirët veqe me vullnetarizm dhe harron vlerësimin e vetës, ndoshta, ose dhe kondër ta? Shumë vërtet. Na duhet gjithmonë, ju e dini që në islam është e kërkuar ekuilibrimi, apo ekuilibra, apo balansimi. Kjo është pak mesi, është kogja indieshëm, mirë për nëse njeri ju munduhet, Allahu do të ndihmoj, të gjej mesin e ti, të gjej mundësin e artë e ti, mënyrë që veprat t'i bëj për hirtë Allahot. Sepse edhe në kuadër të vullnetarizmit, njeri ju ka mund, ka angazhem, shpesherë nështë ta balafaqohet me stres, balafaqohet me gjera të të përparamenduar a maherët. A ki parasysh, po gjithësësi edhe në këtë anën cilën e ka fushve përëmtarin e ti të mbuluar nga ana materiale. Por ne du të kemi parasysh se njeriu nuk është i kryuar vetëm në anën materiale, por është i kryuar nga ana shpirtënore. Njeriu ka nevoj shpirtin e ti të ushqej, e ushqimi direkt i këti shpirti është vullnetarizmi. Nëse njëri ju e bën mend se është komponent mes materiales edhe është mes shpirtërorës, atër shpesh herë ne si kur i himin hak anës shpirtërore edhe jepëm gjithmonë prioritet anës materiale. Ana materiale vjen, do më thonë, natyrshme. Në konceptin islam, i cilë është koncept jashtë zakonshëm që i përgjigjet intuitës njëriut në përpëkri, e vërejnë, do më thonë, edhe nga eksperiencat e njerëzve dhe personaliteteve të ndryshme gjatë historisë, që ana materiale e tyre ka orë natyrshëm, ma dje tek ne, është shumë është interesant, është një shembull cilin e përmendin në dietarët, edhe thunë, jashtë zakonisht shumë interesant, thunë kështu, nëse njeriu vrapon pas materiales, kur njëherë nuk do të ngopët. Sa ka mundësi njeriu të nxan hijen e ti, aq ka mundësi të ngopët me kërkesat materialet ti. Por nëse njeriu e braktis, në kuptimin shumë pozitiv, jam duke e thonë, atëherë, si kur se njeriu kur ecë edhe hija i shkan pas ti, kështu edhe materialja do të vrapon pas vullnetarës ti. Por këtu me siguri se ka një mes, është artë për cilin e lusëm Allahun me na e zbërthy dhe na mundësu me i jetësu dhe me përjetu, këtë që cilin ti e potencuve dhe në të gjithë ne dëshirojmë ta përjetujmë.
Po ka shumë hoqë nga kjo kuptuam që kjo vullnetarizmi që në kam një loj ibadeti. Është një akt e ibadeti, adhurimi ndajt mabët zëtë ati kufë shumë falë, pa fije dyshimi, edhe të njëtë në ku unë i kërkoj dhe i stimuloj vlezret dhe motra tona që ta aktivizojnë vullnetarizmin e tyre në veprat e përdiqmeris dhe ta shohin se si shpirti i tyre do të qlirohet, mendja e tyre do të ndryqohet, pastaj zemra tyre do të qetsohet, është jashtëzakonisht e diçka mbreslense kur njeri ju e mëson dikonin, e udhëzon dikonin, ja interpreton dikujt bukur, ja letëson dikujt një sqarim të caktuar të një teme të caktuar, se këtë njerëzit nuk shohin njejt, këtë njerëzit nuk vrej njejt, të gjithë njerëzit nuk kuptoj njejt, të gjithë njerëzit nuk e kuptojnë apo nuk e akceptojnë njëjt. Për këtë arsye, ne e plotësojmë njëri tjetrin. Nëse ti diçka din më mirë se one, edhe une muj me ditë diçka që ajo dija jame mundet me të shërby qoftë për një ilustrim, apo për një interpretim, apo për një sqarim, apo për një zbërthim, dhe ne e plotësojmë njëri tjetrin. Edhe kjo do duhej, edhe kjo është reflektim i një vullnetarizmit. E ki për asyqë, prandaj, për vullnetarizm ka nevoj të mësohën fëmija qysh në filorët e tyre, e jo të jenë vetëm vetëvetja tyre, por dyko shpejt e akcepton shkrimin, dyko shpejt e akcepton ledzimin, dyko shë recitimin, dyko shë ligjerimin, dyko shë është në gjendje, është shpejt me akceptu një shprehit caktumet, një punët caktumet. Prandaj, këta duhet ta kompletojnë, dhe për këtë arsye, me simdhënësit duhet të jenë njerëz shumë të kujdeshëm këtë pikë në mënyrë që ta mbjellin tek fëmijët apo tek nxënësit e tyre vullnetarizmin si një virtu dhe një shprehje e cila do duhet jetë e domethënë shoqëruese në të gjitha fazat e jetës së njerëzit. Po, hoqë, po përmendi shembuj të ndryshëm, po sot mund të na sjellni disa shembuj që jemi më vullnetar, po, çka mund të bëjmë? Ka shembuj të ndryshëm, madje në përbot, bota është e stërmbushur me shembuj ndryshëm, ku njerëzit për shembull mund të marrin madje jo vetëm sa për info dhe për të tubu këto informata, por gjithsesi ka mundësi të mirën si stimulime, mundën të mirën edhe si motivacionet të caktuar për të arrit mundësin e artë për të akceptu. Për shambull, një prej shambujve, kam ledzu që atje në Japonin e largët, njerëzit cilët kujdesen për pastërtin e rrugve nuk quhen pastrusët, por quhen qka inxinjert e pastërtis. Edhe është njëra prej mundësive të artëa për qka për të marrë këtë titull, po dhe në onën materiale tash këtu do më thonë lunë në rullin e vetë edhe shteti është i kujdesshëm jashtëzakonisht ndaj tyne. Pra ndaj ju e dini që pastërtia është pjesë e imanit, pjesë e ibadetit, pjesë e adhurimit. Pse na me kërku vetëm njerëzit, do më thonë, na për shambull e kemi, na banor të këtyre trevave, ne shqiptarët e kemi një zakon që e pastrojme o burën e shpisë shumë. Edhe jemi në gjendje, shtëpia tona i kemi shumë të pastërta, pa fije dyshimi, edhe i kemi burë të shtëpjeve shumë pastërta. Mi po ku e hedhëm atë bërlëgë? Ku i lërgojmë atë mbeturina? Për tej dyrëve të shtëpive tona, do më thonë, është problem me hynë, se e hedhëm bërlëgën gjithë andej. Pse na mos me marë për shemëll aksionet të pastërtis, edhe për mirëmbajtjen ambienteve tona, edhe këto aksione pikrisht me buru për gjamiave tona, pikrisht me buru këto aksionet vullnetarizmit në prag të festave tona, si që është mu i shajt Ramazan, si që na vjen Bajrami, si që na vjen kështu më rath. Me marë për shumë aksione, jo vetëm të mbamirësis, gjësëse është shumë e lavdëruar, shumë e qëlluar, shumë e ndëruar, edhe unë i motivej të gjithë vëllezërit dhe motrat tona për sadaka dhe bamirësitë e tyre në gjitha sferat e caktuara, por mendoj që është mirë t'i japëm akses edhe ata cilët s'kan mundësi me e përkra aksionit bamirësis vetëm në aspektin material, por t'i japëm edhe mundësi gjithë se cilit t'i japëm një mundësi të ardhë në këtë drejtim edhe ai cili nuk ka, qoftë me një këshill, qoftë me një udhëzim, qoftë mu që me pastruna, kemi për shumë shambuj, unë mund kujtohet deri vonë të na ka qenë një Baci Aziz, rahmeti pas shpirti, i cili do më thonë me një karocë, me një kolicë, edhe me një lëpatë, me diçka, ka tentu me e regullu, do të thotë rrugët e qytetit tonë.
e rahmet i pashpirti u bo për rahmet, ta që kemi atë plaku në Bekum të Nan Mitrovic, është një plak Bahtijare, ko emrin Haji Bahtijare, Zoti është përbleft, a nga vullnetarizmi ti mëdh, quhet aty ko e shendë një grup që ende nuk është arrit mu më remetu prej, do më thonë, për intervenimit të komunës, a shkan e më remetan, me që ato mundësi që i ka, a ki parasysh e pastran, ato ku kanë lanë dikush kesh ndo një bërlëk ose një parking ndo mund të pa dëshiru shumë shkën i këshilan, ato ku ka mundësi ndo një dig e caktuar, ndo një peme, për shembull i pengën kalimtarët e qastit apo të rastit, shkën atë e largën. O shumë është interesant, do mund edhe pësë është i shtyrë në mush në të dhjetat e ti, me plet kuptimin e fjallës o shembull konkret për ne i vatjen Mitrovicë. E gjithsesi edhe në për komunat tjera, edhe në për fshatra tjera, ka kësi njerëz vullnetar, se që thot popullin mos për posi njerëz të mirë në Arçantuka. Po, Hoxh, e përmendet shembullin ati personit që i tregon dikujt rrugën të garibit. Po. A, sa është i rëndësishëm konteksti kohor në këto gjëra? A është i njëjtë për shembull nëse sot ja tregojmë dikujt një aplikacion i cili ta mundson të shkosh deri në një deri në një vend? Po gjithsesi, vëlla i dashur, edhe kjo është pjesë aktive. Pa fije dyshimi, ose në shërbim të xhallarëve në pjesën virtuale. Po, është po, edhe gjithsesi, sepse na jetojmë tash jo vetëm botën reale të prekjes, po edhe botën virtuale. Dhe është bota virtuale madje është pjesë integrale e jetës tonë, qoftë individuale apo qoftë në nivele kolektive. Edhe kjo bën pjesë në këtë vullnetarizme. Prandaj është e mirë se ardhme çdo angazhim të këtë drejtë. Pra edhe një menaxhues i rrjeteve sociale të xhallarëve hyn mersh për blime. Patjetër, po shpesh herë përkujtoj edhe atë adminin tëm të Focës në Facebook edhe për këto e përshëndes dhe i tham që je pjesë e vullnetarizmit, edhe Petritin që e kam në xhami atje, i cili e mirëmbon xhamin dhe kujdeset për pastërtin, edhe ai është pjesë e vullnetarizmit. Edhe shumë e shumë stafi tjetër teknik, domethënë unë po flas në nivelin e xhamisë tëm, po gjithsecili pse gjithsecili prej imamëve i kanë këta petritat e vetë. Po, zoti ju përshëndesim hoj stafin tonë i cili është. Po, edhe këta po. Mirë po, reklamacione nuk kanë bësi duhet sot. Po, hoj Allah ishë përblet, falendirin për të pjesë. Respekt. Dashur miq, ishte kjo pjesa e parë e misionit. Ne shkëputemi vetëm për pak çaste me marketing, duke rikthyer më tej me pyetje përgjigje. Shkruani pyetjet edhe gjatë kohës pauzës, do të merrni përgjigjen në pjesën e dytë. Vazhdoni të qëndroni me rreth vendimin.